19 jo konë të mshefë. Edhe ju keni shku veç? As na s'kem ditë, na kemi shku rastësisht. Dy persona keni Dy shku, persona, veç dy persona, kemi shku veç unë Avnia, fillimisht kemi shku. Avnia, po du me shku me ja marrë që ati shkau të kulla të dritari Altin, unë e mos shka. Mu kishte tek ajo se diçka një farë qetësie, nashta edhe qa po djela zotit, të ke E ke ndjesh se ka diçka. Po, man, shpirti ma nike dyqysh. Unë e jo ative që kështë je jo, dulem mas kullësina një farë mori, jo të nxirra një bume për gjyksores, e e ka siguresën për gjujnë në bord kullës. Edhe po presim. Kërsiti bumja, as një reagim për tyne. S'reagun heq. Dulem prapë tash ballë për ballë me kullë, ish rruga, ishin do dyrë të oborrit, drunit. Po ishin do drasa kështu të gozhdume në konë. Edhe hinem që ato oborr, na edhe shkum të drasat. Tash pe aty në drasa, drejtoria kullës, në bike për ballë. Edhe mu ka duk mu se hije që lëvizit diçka mrena në kullë. E ke vrejt që E vrejta. Bre, e kom shti krykën e kalloshit një fërbiret aty në drasave edhe tu e rujt dritaren. Avnia më dul për një derë të vogël aty edhe dul me shku m'ja marr ati. Më dul me marrë ato. Avnia o dalë kështu, o dalë e shkon. Me pra Avnin. Unë isha tu e majtë shënjesër dritaren. Veç për dyshimit. Brrr, kallash. Kallashin tokë, ja këputa dorën. Edhe o treko i mbrena. Po kur kush nuk gjujti prapë atyne. Avnia o kthy në shpejtësi edhe o i mbrena. Adem Haxhosa, tash i ndjeri, o kon komandant i batalionit parë të brigadës 131, o kon një djalë që ma të suksesshëm, ma të mirë nuk ka pas. Edhe batalioni i parë o kon i shkëlqyeshëm me krejt ushtarët. Më ka thirrë në radiolidhje me njërë, thash a ka tre atje nalt, thash sa më shpejt përforcime, thash se kulla është e mushtë plot me serb. Me thonë 5-6 minuta nuk dia e në bu edhe e kanë rrethu kullën krejt e nalt. Sa persona kanë mujtë me qenë në kullë? Në kullë 19. 19 Po, janë se e di që 4 në vranë mbrëmje, 19 nesër, 23 A janë vra që ata 19 nesër me ta? Krejt, komplet, as jo s'ka pështu. E kanë rrethu këta djemë kullën krejt. Po nuk më ishim i qitë për kullë, në asë një mënyrë. Reshin, që aty? Që aty Me ata gjasë nuk reshin. kanë pas as armatime ose? Kullat i kanë dritaret e vogla, ato frëngjia shumë të vogla, muri shumë i trash. Na nuk ishim as në mjet shumë të fortë që muret me rrëzu Me depërtu, murin, po, me po, depërtu, në asnjë mënyrë. Lakmojshim me djeg kullën, po kush mu afru me djeg? Në asnjë mënyrë nuk deshim çka me bo. A mu me rrethu rrethum, që me dalë pisojna nuk ishin shans. Edhe? Erdh Dauti, topin e dorës, hip një shtëpi për ballë, ku ishim na në fillimisht aty. Një shtëpi e pa bo me remet, dy kaçe, hip në ka dytë, një dy predha me gaz helmuese për dritare brena. Pup, bum, pup tjetër, bum. Ata s'kishin pas as gazmaska kundër gazave, s'kishin pas as hiç. Edhe dalin, janë nisin me dalë, i kap helmi edhe janë nisin me dalë. Ata tu dalë, krejt u shku ka ushtarët e Ademit, Adem Haxhos. Kanë kalu Cili që del ke plumin kry, kanë as vikas një. E në ardhë në, se krejt komplet u vranë prej tënve. Në fund, Qa ndodhe me ato që në janë fund, të duhet dorën? qaj me dorë, ja kishin palidh me të lampëria dorën. Dorën e po me fitil me do lampëria, ja kishin palidh e si, tha ja se predajen, Fatmir Nimoni, i ndjerë. Tha ja vonë është tash, brrr, ka dhash. Qa po i bjen e... Ja, Po dorëzohen. A po dorëzohen? Po, kish mbetë veç qaj, po, do mu dorëzu, po nuk... Sle... Jo, Fatmir, jo, tha është vonë tash, brrr. Shkaj. Shko ta me shokë tut, edhe u kry misioni tyne.